Kryeministri Shqipëris ka bërë disa komente të rëndësishme mbi marrëdhëniet me Serbinë dhe çështjen e Kosovës, duke theksuar rëndësinë e përmirësimit të marrëdhënieve me fqinjet. Ai përmendi se fqinjet nuk mund t'i zgjedhësh, por gjithashtu duhet të punosh për t'i ruajtur dhe përmirësuar ato. Ai ndau një mësim të trashëguar nga gjyshja e tij duke thënë: "Gjyshja ime ishte një grua e mençur, ajo gjithmonë thoshte fqinjet e lumtur të lumtur në shtëpi." Sipas kryeministrit, kjo filozofi qëndron pas vendimit të tij për të ndryshuar qasjen ndaj Serbisë, duke përmendur vizitën e tij historike në Beograd, e cila ishte e para në 68 vjet për të vendosur marrëdhëniet me Serbinë. Në lidhje me Kosovën, ai theksi dallimet thelbësore mes dy vendeve. Serbia ende injoron realitetin se Kosova është një shtet i pavarur dhe kthim nuk ka, deklaron Rama. Megjithatë, kryeministri theksoi se për të siguruar një të ardhmë më të mirë për brezat e ardhshëm, duhet të pranohet ky mosmarrveshje dhe të vazhdohet puna për çështet e tjera me interes të përbashkët. Ai gjithashtu voi në dukje se edhe pse Serbia mban lidhje të ngushta me Rusinë dhe Kinën, diçka që Shqipëria nuk do ta ndjejë kurrë. Nevoja për paqe të qëndrueshme është një prioritet i përbashkët që duhet të mbetet në qendër të marrëdhënieve.